si mundemi ta përshkruajmë atë se çka e përcakton termin apo nocionin komb? Që fillon procesi i ngjizjes së kombëtarizmit, apo siç quhet në historiografi, periudha e formimit të shteteve kombe. A ka ekzistuar në kohën e Skënderbeut? Në kohën diçka që njihet sikur komb shqiptar. Në kohën e Skënderbeut, ai ka plotësuar ato periudha e shekullit 15. Po. Në shekullin e 15 nuk njiheshte identiteti kombëtar. Po njiheshin, domethënë popujt, tash mund të themi populli shqiptar, populli turk, populli kia, po populli aj, dhe tek shqiptarët fillonin me lidhjen shqiptare Prizrenit. Dhe që shon 1878 ku vendi i lidhjes shqiptarit Prizrenit që këtu fillon ngjizja e kombit shqiptar. Feja islame e nxit krijimin e familjes. Për shembull martesën burr dhe grua. Pastaj e nxit krijimin e familjes të madhe. Familja e madhe e ndihmon pastaj të rritet të ndërtohet fisi. Fisi e kontribon që ndërtohet kombi. Islami jo që e pengon, por e ndihmon disa element kombëtar i ndihmonën dhe bashkëjeton me të. Asgjë nuk ka bëu që ta zhvesh asnjë komb prej kombeve që kanë jetuar në Ballkan nga identiteti i tyre kombëtar. Të gjithë e kanë ruajtur gjuhën, traditat e veta. Është e vërtet. Në qoftë nuk do të ishim musliman, do të ishim më shumë, por nuk do të ishim shqiptar. Po, çfarë? Këtyre refugjatëve që shkonin në Greqi, për sa një kohë të shkurtër e ndryshuan identitetin e tyre. Filluan të flasin greqisht, i ndruan emrat, ndërsa në islam kjo nuk kërkohet nga askush. Tek shqiptarët, disa elementë të rëndësishëm, mirëpritja, guximi, qëndrueshmëria, trimëria, besa, kanë qenë shumë të kultivuar. Por kundrazi me globalizmin shohim edhe shumë vlera negative. Prandaj, duke i ruajtur vlerat pozitive, ne ruajmë vetveten dhe ruajmë familjen tek e fundit. Dita e keqardhjes edhe e pikëllimit dhe mërzitjes me kanë, jo dita e krenalisë. Jam kundër këtyre teorive të reja kombi kosovar. Po. Se ata të paktën asnjë argument nuk kanë. Çështja e kombit shqiptar në Ballkan është një. Neve historia na ka dëshmuar për fat keq shumë tragjedi. Po. Shumë në luftë trima, ndërsa në tavolinë i humbim të gjitha betejat. Për fat keq. Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Allahun e falenderojmë, mbi pejgamberin ton Muhammedin salavatet më të përzgjedhur ai dërgojmë. Të nderuar shikues, jemi në episodin e radhës të podcastit Mejlis. Sonte mysafir e kemi magjistrin Artim Meta, i cili na vjen nga Struga, është magjistër i historisë. Do të flasim pakës për çështjen e kombit, sfidat e kombit në këtë kohë të globalizimit, edhe do të mundohemi që së paku ta pasurojmë këtë hapësirë mediatike me informata të dobishme. Ne shpesh herë sot ballafaqohemi me pyetjen a është kombi para fesë apo çka është kombi dhe si e kuptojnë njerëzit kombin. Prandaj e pashtë udhës që të bisedoj me një historian i cili do të na tregon më së miri mënyrën se si janë krijuar kombet, cilat janë veçoritë e kombit shqiptar, edhe çka është ajo apo sfidat kryesore me të cilat ballafaqohet kombi shqiptar në këtë periudhë të globalizimit. Fillimisht ju falenderoj shumë për përgjigjen pozitive të ftesës tonë. Ishte me të vërtet kënaqësi që t'ju kemi sonte në mejlisin tonë. Edhe ju faleminderit për ftesën. Artim, do t'ja fillojmë bisedës me një pyetje, çka është kombi? Ndoshta shumica prej shikuesve, prej vëllezërve dhe motrave e kanë një farë ide se çka do të thotë kombi, por në një farë mënyrë pakës më shkencore. Si mundemi ta përshkruajmë atë se çka e përcakton termin apo nocionin komb? Kombin e përcakton një bashkësi njerëzish, të cilët kanë element të përbashkët. Për shembull, element të përbashkët e kanë gjuhën, kulturën, traditën, po gjatë proceseve historike kanë edhe element tjerë shtys përbashkëta. Për shembull, sakrificën e përbashkët, luftrat e përbashkëta, angazhimin për liri, shtetin e përbashkët, domthonë elementi politik që është shumë i rëndësishëm. Këto element e ndihmojnë ose
e përcaktojnë domethënë këtë termin që ne e quajmë komb. Kombi pastaj pastaj është diçka konstante apo është diçka që i nënshtrohet zhvillimit, ndryshimit? Gjatë historisë, tash nëse më lejon të bëj një parantezë historike në këndvështrimin e historisë, do më lejoni tash bëjmë një hyrje ndoshta një 5 minuta. Historia të kaluar në njerëzimit e ndan në 2 perioda të mëdha. Njëra quhet parahistori dhe tjetra quhet histori. Për shembull, periudha e parahistorisë edhe ajo ndahet në 2 periudha. Njëra quhet koha e gurit dhe tjetra quhet koha e metalit. Qofse ndalim në këtë periudhë, në atë periudhë njerëzimi njiheshte në familje dhe fise. Pastaj vim tek periudha e historisë, e cila edhe ajo ndahet 4 periudha. Për shembull është koha e lashtë. Pastaj vin mesjeta, pastaj vin koha e re dhe vin koha më e re, kjo që sot ne e quajmë edhe koha e globalizmit. Gjatë kohës së lashtë vazhdonte njihet njerëzimi në termin fise dhe pastaj popull. Vazhdon mesjet, që mesjeta është periudhë gjatë historike, për shembull 9 shekuj, 10 shekuj dhe 11 shekuj. Mesjet për shembull fillon të marrin pak konotacion tjetër populli, për shkak se qeverisëshin me perandori, jo me shtete kombe. Dhe tash në periudhën e historisë ka perandori të ndryshme. Perandori bizantine, që si religion e kishin për shembull krishterizmin. Perandoria romake, krishterizmin katolik. Pastaj vin perandoria osmane, religionin islam. Perandorit përveç që njiheshin si popull, në vete ngërtheshin territore të mëdha dhe gjithashtu ngërtheshin popull ndryshëm. Për shembull, herë mbas here janë njohur edhe si në aspektin në konceptin e religios, si kristian, si krishter, si katolik, perandorinë osmane si musliman, pastaj si milete dhe më vonë si popull. Koncepti i kombit vin më vonë. E tash koncepti i kombit fillon e rinis procesin e themelimit me revolucionet qytetare në botë dhe Evropë. Konkretisht revolucioni francez borgjes. Kjo është një ndër faktorët kyç që fillon procesi i ngjizjes së kombëtarizmit, apo siç quhet në historiografi, periudha e formimit të shteteve kombe. E tash, fillimisht kemi formimin e shteteve kombe në Evropë, Franca, Anglia, Gjermania dhe tjerat. Pastaj kemi në vitin 1876 krijimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe ata krijon si shtet komb. Shumë popull e përbëjnë Amerikën, edhe kur u kriju, por ama u quajt Amerikë dhe kombi amerikan. Më vonë vin procesi i krijimit të shteteve kombe në Ballkan. Fillimisht tek grekët, pastaj serbët, bullgarët dhe më në fund janë shqiptarët. Pra, procesi i formësimit të kombësisë vin në fund të shekullit 18 në Evropë, në fillim të shekullit 19 në Evropë, gjatë periudhës së shekullit 19 me disa shtete në Ballkan dhe fillimi i shekullit 20, krijimi i shtetit shqiptar, gjë që identiteti kombëtar ishte ngrit më herët. Pra ajo që tham fillim, një komb e përcaktojnë disa element, gjuha e përbashkët, kultura e përbashkët, historia e përbashkët, sakrifica e përbashkët, angazhimi në luftë përbashkët, angazhimi për liri dhe krijimi i shtetit. A ka ekzistuar në kohën e Skënderbeut? Në kohën që njihet sikur komb shqiptar. Në kohën e Skënderbeut, ai ka plotësuar ato periudha e shekullit 15. Në shekullin e 15 nuk njiheshte identiteti kombëtar. Po njiheshin, domethënë popujt, tash mund të themi populli shqiptar, populli turk, populli kia, po populli ai, por them nuk ishte i ngjizur identiteti kombëtar. Identiteti kombëtar do të thonë vjen në shekullin në fund shekullit 18 në shtetet e Evropës. Në Evropë në fillim të shekullit 20 për shqiptar, sikur 19 dhe tek shqiptarët fillonin me lidhjen shqiptare të Prizrenit. Dhe që shoh 1878 ku vendi i lidhjes shqiptare të Prizrenit që këtu fillon ngjizja e kombit shqiptar. Tash, kombi shqiptar, kjo është dilema që a është kundërthënës me përkatësinë fetare që e ka dikush. Se shpesh ne dëgjojmë nga disa njerëz që thirren në shkencë, në dituri, e kontestojnë atë që dikush nëse vetveten e identifikon si musliman, edhe si shqiptar. Shohen si një lloj kundërthënie mes këtyre dy identiteteve, a është kjo në kundërshtim me definicionin e kombit që ju e përmendet? Nuk është në kundërshtim me definicionin që përmendet, për shkak se tash unë pikëpari si shqiptar, pastaj si historian, po edhe si musliman. Normalisht unë se kam konsultuar dhe kam lexuar literaturë fetare, kam dëgjuar ligjërime nga hoxhallar të ndryshëm, nëse më lejoni dua të përmend definicionin e një hoxhe mjaft nderuar, hoxhës Bekir Alimit, që
mu për heftim kalon shumë përshtypje. Thot, feja islame e nxit krijimin e familjes. Për shembull, martesën burr dhe grua. Pastaj e nxit krijimin e familjes të madhe. Familja e madhe e ndihmon pastaj të rritet të ndërtohet fisi. Fisi e kontribon që ndërtohet kombi. Pastaj kombi normalisht duhet të pranojë diversitetin, se ka dhe kombe të tjerë. Diversiteti duhet ta kultivojë konkurrencën, por cilën konkurrencë? Konkurrencën e drejtë. Të respektohen diversitetet, të respektohen kulturat e ndryshme, të respektohen identitetet të tjera dashur të radh. Pra është shumë thënie brillante. Këtë kush e stimulon? Feja islame. Gjë që atë që unë kuptoj, Islami jo që e pengon, por e ndihmon disa elementë kombëtar i ndihmonën dhe bashkëjeton me të. Për shembull, Islami si perandori kur ka qenë këtu, kur ka sunduar me këto Perandorinë Osmane. Po, perandoria Osmane, asgjë nuk ka bërë që ta zhvesh asnjë komb prej kombeve që kanë jetuar në Ballkan nga identiteti i tyre kombëtar. Të gjithë e kanë ruajtur gjuhën, traditat e veta. Është e vërtet. Ata, për shembull, edhe shqiptarët, si thoshte njëri, ndoshta do të kishim Të thot po gjë është fisha. Po, gjithë do të kishin kënd diçka tjetër, por nuk do të ishin kënd shqiptar. Në qoftë se nuk do të ishim musliman, do të ishim më shumë, por nuk do të ishim shqiptar. Po, çfarë? Do të ishim më shumë, ne e shohim këtë për shembull kur ishte fluksi i këtyre refugjatëve që shkonin në Greqi. Për sa një kohë të shkurtër e ndryshuan identitetin e tyre. Filluan të flasin greqisht, i ndruan emrat, ndërsa në Islam kjo nuk kërkohet nga askush. Nga njeriu kërkohet që ai të beson, të zbaton parimet dhe normat islame, por asesi nuk kërkohet ai të huajsohet apo të cënon interesat ose të cënohet aty identiteti i tij kombëtar që e ka. Tash historiku i Perandorës Osmane është i njohur për gjithë, për dikon më tepër apo për më pak. Tash na bie si barë historianëve që shpalosim disa elementë që ndoshta edhe nuk janë shpalosur. Perandoria Osmane ka qenë një perandori kulturale për shkak se përveç konfeksionit islam, thash, në vetvete atë kanë përbërë shumë popuj. Që ajo vetë i quante milete. Tash vetëm po ta marrin Ballkanin, shqiptarët, grekët, serbët, bullgarët. Kur erdhëm shekulli 19 që folën për formësimin e shteteve kombe, bullgarët ngelën bullgar, e kishin ruajtur gjuhën, e kishin ruajtur identitetin, nuk u ishte i cënu. Perandoria Osmane ishte një perandori superfuqi ushtarake, e shtrin 3 kontinente. Qose do ta kishte përdor, po themin thojza, fuqinë dhe presionin, padyshim që do të shkelon pasoja. Po bullgarët ngelen bullgar, serbët ngelen serb, grekët ngelen grek, shqiptarët ngelen shqiptar. Madje shkollat të kishës që i patën ato ishin të sponsorizuara nga vetë shteti. Nga vetë shteti bile shkollat më ndonja kishin në Stamboll. Po. Domethënë nuk ka pas asnjëherë insistim nga Islami që të asgjësohet apo të zhduket ai identiteti kombëtar i asnjë populli. Në veçantë shqiptar. Prandaj nuk qëndron apo ajo që identiteti islam e cënon identitetin shqiptar të ndonjë personit. Po tash, duke u bazuar në shumë fakte dhe argumente, nuk shohim që feja islame e cënon identitetin. Përkundrazi e stimulon çështjen e përkundrazi globalizmi është tendencë që ta cënoj. Po. Sepse do të kthehemi te globalizmi, po dua akoma bisedu pakës me këtë. Islami tash nga pikpamja si hoxh vazhdimisht i ka kultivuar vlerat e popujve ku është shtrirë. Për shembull, pushteti i Islamit është shtrirë edhe në Ballkan. Edhe asnjë nuk ka pas tendenca që të ndryshon apo edhe ato vlera. Ne si shqiptar i kemi pas vlerat e fisnikrisë, vlerat e besës, trimërisë, guximit, edhe këto asnjëherë shteti apo perandoria Osmane nuk ka tentuar që të na i merr apo të na privon nga këto vlera. Na privon. A mendoni se ato vlera që kanë qenë aq shenja apo simbole dalluese për shqiptarët në atë kohë, sot a i vazhdojmë me stolizë vetën me këto vlera apo shohim se në ndikimin e faktorëve të shumta ndoshta kemi filluar që ti ndryshojmë ato vlera. Shetash, disa vlera nuk zbehen gjatë kohës. Kurse disa vlera qëndrojnë statike. Tek shqiptarët, disa elementë rëndësishëm, mirëpritja, guximi, qëndrueshmëria, trimëria, besa,
kanë qenë shumë të kultivume. E tash me përjashtime shumë të vogla, diçka ndoshta mund të jetë zbekur. Por mjafton t'i kthehemi faktit në luftës të Kosovës, 1998, 1999. Qoftë shqiptarët e Maqedonisë, qoftë shqiptarët në Shqipëri, shteti shqiptar, kriju një lloj solidariteti dhe mirëpritje shumë të madhe, solide. Kjo çfarë tregon? Se shqiptarët vazhdojnë të ruajnë këto elemente të rëndësishëm të traditave të tyre që normalisht janë tradita pozitive. Pastaj aktiviteti i organizimit ushtarak, edhe ai normalisht tregon se shqiptarët kanë trashëguar edhe këtë element të rëndësishëm, që është trimëria, guximi, sakrifica. Pastaj jo implementimi i gjuhës, po përdorimi i gjuhës, po vazhdon do thotë që të jetë në standardet e duhura. Këtë ka tregojnë se shqiptarët disa vlera vazhdojnë të ruajnë dhe kanë synim të ruajnë në vazhdim. Pse jo? Ato elementet e përbashkëta që ka populli shqiptar, po shoh se sot në këtë periudhë, me shembull tradita, apo disa gjëra që kanë dallu popullin shqiptar tash, dhe jo vetëm populli shqiptar, por shumë popull janë të rrezikuara nga kjo valë e globalizimit. Faktikisht një kultura të ndryshme, në një vend me kultura ndryshme, po fillojnë dhe shuhen saqë tërë bota synohet që të praktikon një kulturë të vetme. Ushqimi apo pothuajse i njëjtë, veshmbathja është pothuajse e njëjtë, traditat, bontoni, këto rregulla sikur na imponohen. Edhe dëgjojmë ajo që më shumë ndoshta shkakton neveri tek muslimanët, është ku më shumë kemi shfaqet frikë nga Islami, nga normat islame, sesa nga ky rrezik i cili është në këtë anë. Unë isha duke biseduar me një koleg letrari gjuhë shqipe arsimtar, edhe i thosha atij, nëse ti aq shumë insiston që ti ruash traditat, pse nuk po veshesh me veshjen tradicionale kombëtare? Ku e ke plisin? Pse fëmijës tënd më shumë po tenton që ta mësosh gjuhën angleze apo ndonjë gjuhë tjetër, sesa ta përforcon gjuhën e tij shqipe. Ne sot edhe me siguri edhe ju jeni dëshmitar, e shohim një realitet tek rinia, tek fëmijët shqiptar që ndoshta më shumë, në mënyrë më fluente e flasin gjuhën angleze sa gjuhën shqipe. Të cilët e kanë me shumë mangësi dhe me shumë dobësi. A qëndron kjo frikë, ma shumë e pas frikë nga Islami, se sa nga kjo globalizimi cili dal nga dal, po i zhduk të gjitha aspektet të veçorive që i kemi pas sikur një kom. Unë nuk besoj që do të kemi frikë nga Islami. Tash globalizimi sjell dhe dinamizëm shumë të përshpejtuar. Dhe këtë lloj dinamizmi përshpejtuar në brenda kësaj ngërthejnë shumë situata edhe destruktive. Tash, nëpërmjet investimit për shembull në vlerat arsimore, nëpërmjet investimit në për institucione të ndryshme, qofshin ata muzeume, qofshin për shembull biblioteka, qofshin teatro, në shfrytëzimin e platformave të reja digjitale, se tash janë bë aktuale më shumë se diçka tjetër, ku të investohet me programe të shëndoshëm, të kontribuohet të paktën ata vlerat që janë më të fuqishme. Vlera pak që e ruajnë edhe familjen, e ruajnë edhe nderin, e ruajnë edhe fen, të investohet më tepër që të kontribuohet në ruajtjen e këtyre vlerave të cilat sigurisht deri tash kanë dëshmuar tek neve aspekte pozitive, jo negative. Pse të mos i ruajmë përderisa për sa kohë ne shohim se kjo periudhë e kaluar me këta vlera ne kemi pas pozitivitet. Por kundrazi me globalizimin shohim edhe shumë vlera negative. Prandaj duke i ruajtur vlerat pozitive, ne ruajmë vetveten dhe ruajmë familjen tek e fundit. Sigurisht po. Po rreziku është më i madh nga globalizimi se nga Islami, se Islami ka qenë është i dëshmuar përgjatë historisë, sikur një mbrojtës apo kultivues i dallimeve dhe veçorive që i ka pasur secili kom në Ballkan, në veçantë. Ndërsa deshta sot me bisedu. Qofse më lejoni, tash dua të përmend një fragment nga një libër që kam lexuar ndoshta para 15 viteve nga një autor juaj, por është interesant mund të korrespondojë me temën që tash e diskutojmë. Thot autori, një familje aristokrate e pasur në Angli, jetote nga 5 antar
5 antar, përbërështë të familja prej 5 antarësh. Thot gjyshi, 2 prindrit dhe 2 prindrit 2 fëmijë. Njëri prej fëmijëve ishte mosha 17-18 vjeçar, fëmia tjetër ishte mosha 10 muaj, 11 muaj, 1 vjeçar. Dhe djali 16-17 vjeçar, pasi del me studime në shkollën mesme, shef e dhaj diversitet, shef diçka më tepër. Familja e vet, nga familja ku vinte nga një familje aristokrate. Për shembull të pasur, me shërbys në familje, me ushqime shumë kualitative, me veshje kualitative, me jetë luksoze dhe ashtu me radhë. Kur filloi që dale nga klasa e 8 në shkollën mesme vit parë vit dytë, filloi ta breje diçka nga brenda dhe fillon vendos ta diskutojë me gjyshin familjen. Thot, un jam tash po thot për shembull viti i dytë. Deri në klasë 8 ta gjëra nuk i shoh. Shoh tash familje të varfra, shoh ndryshime, shoh familje shumë të pasura. Ne për shembull jetojmë shumë komod, shumë të pasur, ushqimi shumë shnetshëm, vishemi shumë shtrenjtë dhe ashtu me radhë. Kemi shtëpi të mëdha, por kur lëvizim në ekskursione ndryshme, un kam pasur edhe brenda Anglisë, po edhe jashtë Anglisë, shumë familje të varfra, shumë nuk kanë minimumin e sa që kemi neve. A mundesh të më bësh një shpjegim rreth asaj çfarë quhet kjo? Si mund ta shpjegosh? Thot, ne jetojmë në periudhën e demokracisë, në sistemin shoqëror kapitalist. Ne jemi thot familje aristokrate. Po si funksionon një familje aristokrate? Thot, ne jemi baba jot dhe nona jot, unë e gjyshi, ju jeni 2 fëmijë. Kush është roli i gjithë juve këtu? Thot, baba jot është ai që e sjell kapitalin në shtëpi, domethënë kapitalisti. Furnizuesi, domethënë që punon dhe sjell kapital në shtëpi. Nona jot thot është qeveria, ajo që menaxhon, qoftë me financat, qoftë me menaxhimin e brendshëm. Unë thot jam sindikata, kur i shoh që këta do të bëjnë gabim, lëvizin gabim, unë do të ndërryj. Po unë thot dhe vllai im kush jemi, ju i thot ini ardhmja. Kit kupton diçka, po se kupton krit çështjen. Mbas një periudhë i rastis një rast në familje, vetë i djalit që tash ishte 17 apo 18 vjeçar. Një natë në mbrëmje, kur gjithë kanë rënë gjumë, vllai vogël vin në një situatë për shkak se i ka ndodhur diçka, fillon dhe qan. Çohet djali i madh, shkoi tek dhoma e prindërve. Shef tek dhoma e prindërve, nona flen gjumë kurse baba sosht. Kalon më një dhomë tjetër ku ishte për shembull pastrusja. E gjen baban e vet ke pastrusja. Shkon ke dhoma e gjyshit, ka dalë në dritare dhe gjyshi nuk reagon fare, thot. Edhe thot kthehem prap ke vllai, ajo që ne quheshim e ardhmja. Dhe pruna thot një përfundim. Çfarë përfundimi? E pash që kapitali malverzon me krahun e punës. E pash që qeveria ishte në gjumë dhe nuk reagote. Sindikata thot shifte ndritare dhe se prishte ratin e vet, kurse ne që pretendojmë tim e ardhmja ne ishim zhyt për shembull, shprehin ishim zhyt në urinë apo diçka tjetër. Në banalitet. Pra, globalizmi, edhe pse mund të ketë shumë aspekte të mira kapitale, po ka edhe shumë probleme të tjera sociale që janë probleme të pazgjidhura. Familja dhe kombi. Ne sot po dëgjojmë shumë thirrje që të ridefinohet, të ndryshohet definicioni i familjes, edhe martesat njëgjinore dhe kështu me radhë. Kjo, a i përkon identitetit kombëtar, apo prej pjesët traditës të kombit shqiptar ka qenë ruajtja e familjes, respekti mes burrit dhe gruas, edhe se familjen e përbëjnë bashkëshorti, bashkëshortja dhe fëmijët e tyre? Padyshim që ne do të çdo herë ta kemi synim ruajtjen e familjes. Sepse familja e ndërton familjen e madhe, është boshti i shoqërisë. Nëse prishet familja, atëherë çfarë mund të çfarë gjë pozitive tjetër mund të shohim? Krit këta agjendat e reja që janë bashkë me këtë që ne quajmë globalizmi i ri, normalisht që shumë prej tyre kanë efekte negative. Definicioni i familjes po tentojnë ta ndryshojnë, ta deformojnë edhe ta sjellin në një pikë ku bëhet normal çdo gjë që në të kaluarën tek populli shqiptar ka qenë diçka e neveritshme, diçka e papranueshme, diçka që ka qenë në kundërshtim me çdo vlerë dhe çdo normë që ka ekzistuar tek populli shqiptar. Disa tema që kanë qenë tabu. Po, që kanë qenë tabu, po. Po në kuptimin pozitiv të fjalës. Nëse për shembull një tabu kërkon një periudhë kohore gjatë që të thehet, 30, 40, 50 vjet. Tash nëpërmjet disa emisioneve që mund t'i quajmë destruktive. Ata lloj tabush i thejmë për 1 vjet, 2 vjet apo 3 vjet. Për shembull tek shqiptarët
kultura e LGBT-s, LGBT-s, nuk para 10 viteve as që vi është në diskutim. E tash nëpërmjet emisioneve ndryshme, qofshin ata emisione Në imponimit imponimit në imponohet të që mediave, atë ditë të krenarisë që e thuajnë thojse se Për është fat ditë keq, e krenarisë, dita e keqardhjes edhe e pikëllimit dhe mërzitës me kanë, jo dita e krenarisë. Diaspora. Sipas juve, cili element apo cili aspekt i kombit është më i rrezikuar për ata shqiptarë që jetojnë në vendet në perëndim apo ti vjen nga Struga është e njohur me shumë gurbeçar që po. Diaspora, a mendon se ti ato mundën me mbijetu, ku ne këtu vështirë e kemi, si është ai sulmi që i bëhet sulmi, po e tham thojzat. Diaspora, brezi i parë kanë arrit të ruajnë shumë elementë të rëndësishëm që e përbëjnë kombin dhe kulturën tonë. Po tash atje ka një problem tjetër, se ka lindur brezi i dytë, pastaj brezi i tretë. Ata që lindin atje rritën, atje zhvillohen, atje arsimohen, atje shkollohen. Dasht e padasht formon si identitet dhe krijojnë një kulturë hibride. Dhe tash disa element mund t'i ruajnë, po t'i ruajnë zbekt. Dhe disa të tjerë mund t'i përvecojnë nga kultura ku ata jetojnë. Prandaj them krijojnë një kulturë hibride dhe rreziku ekziston që brezat e ardhshëm të humbin shumë elementë të rëndësishëm të kombit tonë apo të kulturës tonë. Se tashmë në Evropë nuk është sikur në shekullin 18-19 ku kanë qenë shtetet kombëtare, tashmë janë në shtete multikulturale. Po multikulturore edhe po bëhet thirrje për atë që quhet interkulturalizëm, domethënë përzierje e kulturave të ndryshme. Nëse deri pak më herët multikulturalizmi ka qenë ai që është promovuar sikur bashkëjetesë e kulturave të ndryshme, tashmë thirrjet për krimin një kulture të integruar ku ka bashkëpunim, ku ka komunikim. Sepse kjo nuk do të thonë se në multikulturalizëm apo në islam, në perandorinë Osmane ka munguar komunikimi mes popujve, mes kulturave. Ai ka ekzistuar, po sot kërkohet që nëpërmjet këtij komunikimit të imponohen disa ti quajmë disa modele të reja të kulturës, të cilat përkojnë me këtë që quhet globalizim. Globalizim ose realitet i ri. Po. Kjo është shumë evidente në perëndim. Tash neve nga njëra anë shohim për njerëzve tanë, nga ana tjetër e shohim prej mediave, nga ana tjetër e shohim edhe asaj çka lexojmë në rrjetet sociale. Dhe sigurisht që thash, në brezat e ardhshëm, brezat e dytë, brezat e tretë do të rrojnë shumë pak nga kultura kombëtare jona ose do të krijojnë një kulturë hibride për shkak se do t'i përzinë. Diçka do marrin nga familja, diçka do marrin nga vendi ku jetojnë dhe krijojnë një kulturë hibride. Cili element është më i rëndësishëm për ta ruajtur identitetin kombëtar? A është gjuha, apo është besimi, apo janë traditat? Sot po shohim se këtë këto janë në një farë mënyrë kanë filluar të zbehen edhe janë në ndikimin negativ të globalizimit. Element shumë të rëndësishëm janë gjuha, kultura, besimi, kultivimi i arsimit, historia. Këto element deri tash janë rrit mas të madhe. Kanë filluar të zbehen, po na ngelet gjithë përgjegjësia që të kontribuojnë dhe të ruajnë ta vlera. A mendon se për këtë duhet më shumë angazhim institucional nga qeveria, nga institucionet arsimore, nga qendrat e studimeve? Padyshim. Se unë po e shoh një realitet, ndodhin gjërat ndryshime të mëdha në botë, ndërsa ne si shqiptarë sikur jemi anësh, nuk na intereson. Për shembull, në botën perëndimore, për çdo ndryshim ato vetëm se bëjnë hulumtime, analizat e veta, për të përshtatur, ndërsa tek ne ndodhin ndryshimet, ne sikur vetëm jemi vëzhgues, pasiv. Nuk është koha që këto institucione, akademia, për shembull, më vjen shumë shpesh keq për kur e shoh se sa aktive është Akademia e Shkencave dhe Arteve e Serbisë, serbe, krahasim me Akademinë e Shkencave dhe Arteve Shqipërisë. Jo shumë e vërtet është. Akademia e Shkencave serbe
fillimin e ekzistencës së saj ka prej fundit të shekullit 19. Po. Por sot po lëviz, po është në perim me kohën. Po. Për fat keq në Shqipëri nuk vret e njëjta. Edhe tek ne nuk vret e njëjta. Por do të krijohen politika shtetërore shumë të përshtatshme. Të krijohen politika shtetërore të investohet në arsim, të investohet në institucionet shkencore, në akademi, po edhe në institucione me karakter kulturor arsimor, siç janë muzeumet, siç janë teatrët, siç janë bibliotekat. Pastaj të shfrytëzohen edhe platformat aktuale. Digjitale shfrytëzohen nëpërmjet atyre të përshtaten kohës, trendit e timin në perim me kohën, se përndryshe gjë kalon shpejt, vin shpejt dhe kalon shpejt. A është i sakt ky pohim që po e tham unë se me të vërtet ne si shqiptar, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri jemi shumë mbrapa nga aspekti i planifikimit strategjik apo nga një strategji kombëtare që e kemi. Ne më shumë tash po bisedojmë a ekziston kombi kosovar, cili është dallimi mes kombit kosovar dhe kombit shqiptar, a është kjo termi apo emri shqiptar vetëm enkas për ata vëllezërit tanë nga Shqipëria, apo është kjo një emërtimi i përbashkët që i bashkon i dhe unifikon shqiptarët? Unë jam kundër këtyre teorive të reja kombi kosovar. Se ata të paktën asnjë argument nuk kanë. Çështja e kombit shqiptar në Ballkan është një, për shkak se kanë gjithë një histori të përbashkët. Kanë element përbashkët gjuhën, kanë kulturë përbashkët, histori të përbashkët. Luftrat i kanë përbashkëta, angazhimet i kanë përbashkëta. Is boletini nga Kosova shkon edhe. Sigurisht, po kur e mor pavarësinë Shqipëria, kryengritjet kryesisht ishin në Kosovë. Po. Gjë që kjo lloj teorie, jo që s'duhet diskutohet, po e rrezikshme për momentin. A e cenon kjo, a rrezikon identitetin kombëtar? Është një element që rrezikon. Është një rrezik. Tash çfarë ndodh, financohet nga qarqet që s'ja duan mirën kombit shqiptar. Ka diçka, përndryshe shumë virale është bërë në përmjetjet e Kosovës, kombi kosovar. Po, para disa ditëve ishte ndeshja mes Shqipërisë dhe Serbisë. Po. Edhe ajo shkam, tha pse Kosovat kanë shkuar atje edhe me kënu këngën mora fjalë, pse me glorifikuar Adem Jasharin, kur ajo është hero kombëtar i Kosovës. Shikojnë deri ku shkon. Shumë teza të rrezikshme duken, jo që jam kundër, po krejtësisht kundër. Mendoj se duhet popullit vedisot se ne ajo që na bashkon është emri shqiptar, emri shqiptar, gjuhë e përbashkët, vlerat e përbashkëta historike. Edhe duhet t'i kultivojmë edhe t'i mbrojmë nga sulmi i pamëshirshëm që na vjen nga globalizimi, që mundohet me na e ndryshua këtë identitet që e kemi. Gjuha, sa është e madhe rëndësia e gjuhës për që ta ruajmë? Se sot, siç e thash, kemi situatë ku rinia më mirë e flet anglishtën se sa shqipen. Edhe në veçantë në diasporë, gjenerata e parë ndoshta e ruan gjuhën, pastaj vjen gjenerata e dytë ku fillon zbehja dhe vazhdon e zbehja. Për në diasporë, ndoshta mund përmendim shqiptarët mund të jetë rrezikshme, po unë besoj që tek neve, edhe pse rinia jonë, fëmijët tanë, rinia ndoshta jo bash, e njohin mirë anglishtën, po detyrimisht e njohin edhe gjuhën shqipe. Sepse ata rritën me prind shqiptar, folin shqip, çohen shqip, mëngjes, hien flen shqip, pra komunikojnë gjithë ditën shqip. Arsimon shqip, për fat të mirë. Dhe këtu kjo sigurisht e tregon edhe për një kohë gjatë që do të ruhet. Ose këtë element shqiptarët besoj ta lëshojnë shpejt. Asaj përket diasporës, diaspora nëse nuk investohet pak me plane më strategjike, do të jetë problem që të ruhet tek brezat e arshëm. Kjo është me siguri detyrë e shtetit. Që Shqipëria ose Kosovë ose që edhe Maqedonia me atë kushtet që e ka, të përshtatshme. Të krijojnë politika të përshtatshme që ta ruajnë identitetin kombëtar i tyre në këtë konstelacion të kushteve që ekzistojnë, është më të vërtet i rrezikuar. Është i rrezikuar. Bota virtuale. Sa mund të me ndiku negativisht tek huajsimi apo tek largimi i
gjeneratës së ardhshme apo gjeneratave në ardhje nga identiteti i tyre kombëtar. Po mund ndikoj, por thash varësisht mënyrës të shfrytëzimit të platformave digjitale. Në qoftë se investohet në disa platforma digjitale të shëndosha, që aty të futen programe me aspekt kulturor, me aspekt historik, me aspekt edukativ arsimor, me aspekt me programe të letërsisë. Atëherë do të luajë edhe rol pozitiv. Por ndryshe, nëse lihet në ramje të lirë, padyshim që do ndikojë negativisht. Dhe deri tash sa shohim është në ramje të lirë. Por derisa në ramje të lira ai padyshim që çon edhe drejt. Dhe ajo që më shumë, për shembull, unë kum pa disa ndikues që i quajnë ato që kanë influencë dhe ndikim në këtë botë virtuale, disa prej tyre angazhohen në promovimin e vlerave të kombit të tyre, apo në gjuhës. Për shembull, kum pa shumë video tek arabët ku ata mundohen që ta bëjnë të dashur gjuhën e tyre tek gjeneratat në ardhje. Tek ne nuk po shoh dikush që të angazhohet që ta bën të dashur kulturën, traditat tona, domethënë vlerat që i kemi si komb, a shumicën e kohës rinia e kalon në këto rrjete sociale. Shumicën e kohës. Shumicën e kohës edhe janë të ndikuar edhe, siç thoshte një bashkëbisedues, e patëm në një podcast në gjuhën maqedone, thoshte këto krijojnë domethënë një identitet i cili është shumë i ndryshueshëm, nuk është konstant. Edhe ka atë periudhën afat shkurtë, se vazhdimisht dalin trende të reja, të cilat ndikojnë tek ai që të fillon të ndihet ndryshe. Dërsa ajo që është konstante, që duhet me qenë vlerat kombëtare që i përmendën disa vlera konstante, po. Ato sikur anashkalon, sikur lihen anash. Atë që tham pak më herët, nëse platforma digjitale nuk shfrytëzohen për ta propaganduar gjuhën, kulturën tonë, historinë tonë, herojnë tonë kombëtar, normalisht lënia në ramje të lirë ndikon negativisht, ashtu siç është deri tash që ndikon negativisht. Edhe po e shohim se me të vërtet dita ditës sikur e humba të bukuri që ka pas kombi shqiptar, edhe sikur është në zbehjet e sipërt, nga aspekti i dukurive negative dhe elementeve që shfaqen. Ma më vjen keq nëse ne në të kaluarën jemi identifikuar si një popull trim, guzimtar, që ka qenë çdo në anën e duhur. Po. Të historisë, ka qenë çdo në ndihmë të atyre të cilëve i bëhet padrejtësi, ka qenë mbrojtës i të doptëve. Sot, për shembull, kemi situatë kur glorifikohen kush kriminalët, trafikantët e drogës, njerëzit, oligarkët po citave, ose glorifikohen ato që nuk kanë asnjë vlerë. Për shembull, bisedohet në një televizion me frekuenca që janë kombëtare për dhëmbët që i ka vendosur dikush për influencerëve se sa kanë kushtu, edhe asaj me i kushtu 1 orë të bisedës, ndërsa ose botimi një libër shkencori 5 minuta. Pa disa ditëve një shok e kam është profesor apo është pedagog në universitet, e pa të publiku një libër për lëvizjet ekonomike në Maqedoninë e Veriut. Edhe ka bo promovimin e librit. Libri mjaft interesant. U befasova dhe sa pak interesim ka tek ne. Ndërsa do diçka që është banale, diçka që është ndoshta e pa vlefshme që as të përmendet, bilem duhet të turprovim për saj, shqiptarë të parë dalin edhe e shfaqen dhe reklamojnë atë. Për fat keq. Kombin e tham në fillim se nuk është diçka që është konstante. Edhe kombet për gjatë historisë me siguri kanë pas zhvillime dhe ndryshime në këto. Kombi shqiptar në këtë udhkryq që e jeton sot, në çfarë gjëra duhet të insistoj që t'i mbroj nëse dëshiron që të mbijeton në këtë stuhi të globalizimit? Nëse dëshiron që të mbijetoj, dhe ajo është jo me dëshirë, po është një lloj patjetër që të ekzistoj, sepse jemi komb me histori, jemi komb me vlera, komb me gjuhë, duhet të investohet shumë në ata institucione që i përmendëm pak më herët. Qoftë në
proceset arsimore. Në arsim do të krijohen tek e fundit programe më të përshtatshme. T'jen pak çështja e historisë jetë pak më voluminoze. Diskutohet për historinë tonë të bujshme, për heroin tonë kombëtar. Në bibliotekat investohen në librat historik, në vrepat e shumë vepra letrare të letrarëve tonë, të rilindësve tonë kombëtar. Pastaj të investohet në institucione tjera, qofshin ata me karakter kulturor arsimor, qofshin ata me karakter shkencor. Padyshim nëse investohet dhe krijohen politika të shëndosha në këtë drejtim, do të vazhdojnë që të ruhen shumë elementë rëndësishëm të kombit shqiptar. Përndryshe rrezico ka nevojë pak se populli vetë të vetëdijsot se po për të vetëdijsuar mund do të nëpërmjet këtyre elementeve, pastaj nëpërmjet kanaleve zyrtare, pastaj edhe nëpërmjet iniciativave të ndryshme të çfarëdo qoftë karakteri qofshin ata. Besoj që edhe vetë ky podcast ka një lloj frymëzimi që mund nxjisë pak secili që ka mundësi është mirë që të kontribuojë. Të kontribuojë dhe të bëhet zëri arsyes. Kohë kur njerëzit me të vërtet nuk e dëgjojnë zërin e arsyes, por më shumë janë të zëra me me anësio të bëhet puna, pastaj efekti do t'i lidh kohës. Po, do t'i lidh kohës. Edhe një pyetje kisha para ta përmbyllim. Kombi shqiptar në këtë vend ku jetojmë, ku jemi me sheku apo me rënje, a duhet të ndërton ura të bashkëpunimit me popull tjera, apo duhet më tepër të mbyllet brenda vetvetes së tij? Këtu e kam për qëllim për shembull kjo iniciativa që ishte Ballkani i hapur. Edhe a mendoni se është i rrezikshëm apo e rrezikshme qasja kur ne më tepër afrohemi me një komb ndoshta, dhe një komb tjetër e anashkalojmë edhe, apo duhet me kriju një baraspeshje, një balans? Fillimisht, unë do të isha mendimin tash, do të isha thonë, në qofse mendon projekte komunikimi. Po. Ata prej fillim do të studion dhe të analizohen mirë. Në qofse flasim konkretisht për projektin Ballkani i hapur, ai duket se prin start që nuk është në favorin tonë, është po disfavorin tonë. Tash në të ardhmen mund të ketë dhe projekte tjera. Unë jam i mendimit që projektet e komunikimit çdo herë janë progresive. Por ata të diskutohen, të analizohen mirë, të përpilohen mirë, të përpunohen mirë, që të mbronin interesa strategjike që ke. Dhe të mbronin kur të jetë në atë lloj projekti, çdo kush të ketë interesat e veta. Jo dikush të ketë interesa për shembull 90% dhe ne të kemi 10%. Kjo lloj projekti normalisht nuk duhet pranohet. Nëse projektet janë të studiuar mirë, të projektuar mirë dhe na favorizojnë ne, unë jam pro komunikimit edhe me popull tjerë. Ne, me këtë situatë që e kemi, sipas teje, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, a jemi mjaft të përgatitur që të përballemi me sulme që na vijnë nga popujt fqinj që i kemi? Se ne vazhdimisht, domethënë, na kanë shikuar si dikush që ndoshta nuk e meriton as shtetin, toka jon është dashje të ndahet mes kombeve tjera që ekzistojnë. A jemi ne sot në gjendje ku elhamdulillah kemi arritur në nivel që mundemi të mbrohemi e ta mbrojmë identitetin tonë dhe shtetin tonë dhe ekzistencën tonë këto troje, apo mendon se ka nevojë akoma të forcohemi dhe të neve historia na ka dëshmuar për fat keq shumë tragjedi. Shumë në luftrime, ndërsa në tavolinë humbim të gjitha betejat. Për fat keq. Edhe tash, jo se në brenda gjirit shqiptar nuk ka njerëz të formuar që mund t'i përballojnë sfidat e ndryshme. Por tek ne duhet të ekzistojë dhe të kultivohet vullneti dhe dëshira për t'ia dashur vetes tonë të mirën. Nuk besoj që jemi të pa përgatitur, por besoj që kemi nevojë edhe për shumë angazhim të unifikimit dhe të bashkimit në shumë ideja dhe në shumë projekte në mënyrë të përbashkët dhe të bashkuar. Dhe besoj që mund tu dalim ballë sfidave të ndryshme. Artim, a ke diçka me shtu për fund, diçka, një porosi që e kishe dëshirë që t'ja drejtojsh popullit tonë edhe shikuesve?
Ne si e porosie e përgjithshme. një porosie përgjithshme, të gjithë të bëhemi më të mirë, fillimisht me vetveten, të bëhemi më të mirë ndërmjet veti, të krijojmë raportet e mira me krijuesin dhe të punojmë çdo herë në aspektin pozitiv. Populli shqiptar edhe një herë kisha dash ta hap si apel i nevojë të unifikimi dhe përmirësimi i gjendjes të establishmentit politik. Padyshim që në këtë drejtim kemi pas shpesh herë shumë çalime të mëdha, duhet që të kemi establishment më të shëndosh që të krijojmë politika shëndosha dhe ne të ecim përpara. Institucionet duhet të angazhohen që të hartojnë strategjinë për shqiptarët në shekullin 21, pse jo edhe në shekullin 22. Po sigurisht, po. Pra kur tjerë ashtu bojnë hartojnë plane për afatgjata, pse ne mos me qelu apo me vonu pas atyre. Artin, faleminderit shumë për prezencën tënde. Ishte kënaqësi. Inshallah kjo nuk do të jetë biseda jonë e fundit, do të kemi raste të tjera të bisedojmë për tema historike, tema ku historia përsëritet, se kjo është një që ju historianët shpesh përmendin se historia përsëritet, ka të ciklet e veta. Aktorët ndryshojnë. Aktorët ndryshojnë. Të shpresojmë që ne të jemi pjesë të atyre aktorëve, faktorëve që kanë dhënë atë gjurmën e tyre pozitive. Gjurmë pozitive. Edhe një herë faleminderit për ftesën, me shpresë do të takohemi përsëri. Dërë shikues, ky ishte podcasti i fundit për këtë sezon të dytë. Ne pas një periudhë të pushimit do të kthehemi me sezonin e tretë, elhamdulillah, sezonin e tretë, vetëm se kemi arritur. Inshallah do të kemi ndryshime, do të kemi qasje të ndryshme, ndoshta në bisedë do të hapim tema për të cilat mendojmë se janë në interes të popullit ton edhe të muslimanëve në përgjithësi në vendin ton. Allah ju shpërbleft për përcjelljen, ndjekjen, për vëmendjen dhe shihemi inshallah në sezonin e ardhshëm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.